Video. O rëp shi muti që ke bë burg aty ti. Ose jemi Dubai, mos e nimo me atë ose më vdek familja më ke. Me nimu atë motrë shim të pabes. A ish djalë pidh motre, do dal nga burgu, do i haj karin kozaku, do motrë shim, ta kam plakën të qajt, ta shifsh atë plakën e zez mbyth. Atë plakën e zez, ta shite bytha. Rëpqim, jo nga burgu dalësh ti, më unë t'i shi rëp dhe aty ku je. T'i shi rëp ty dhe gjithë sektorit. Ju shifsha rëp. Dhe me ta shajt gjithë sektorin, t'ju shi rëp gjithëve. Po rëpqim. T'i shifsha rëp ty edhe sektorit. Po pjedh rëpsh. Ti shi rëpt edhe sektorit. Ja u shi motra dhe sektorit. U shiva rëpt jure, sektori karit. U qiva motrat. O rëpqimi zi. Me mu ti e rëpqimi zi, mund ta shi atë zezën të shtëpia, ta shi motrën. Atë zezën të shtëpia që ti kam shku i herë me video, edhe më ka marrë i shoku jot, të më thënë leje, i çun që e njifshe. Tjere, s'pas ka autoritet ti, më dal ky rëpqimi zi mu këtu, ta shi atë rëpqimin e zezë të shtëpia. Ti shi rëp ty e gjithë fisi tat. Qa të kesh në fis? A ke në fis me i gangster? Thuj ta shifsha gocën në pjell. Pjell motre çun. Tu dal aty tu më përmen mu, tu na sha pa të bë kur gjë. Unë s'të kam bë gjë me më sha. Me më sha mu jo. Me më sha familjen time, ti pa të bë gjë familja ime jo. Po ti je një rëpqim i zi dhe ti shi rëp ty edhe gjithë fisi tat. E more vesh, o Franci zi, o rëpqim i zi. Ke dal tu shi rëpt live, thoshe o që unë është përndani live. Tu shi motra. Ja kupton që qa pidh motra jeti. O qifsha fisin e zi më pidh. O fis qim i zi. O motrë qim, ti do më vish mu, po ti hajde në Shqipëri, po s'ta shiva motrën pidh mes Elbasanit. Ta shin motrën më të fortit Elbasanit, ta shin motrën ty. Për mu. O motrë qim i zi, të kam shku herë të shtëpia, më ka dalë plaka jote e zez, si korbi, të thonë të ongësha kokën e karit. O motrë qim. Ta shiate mamin e zezun. Rëpqim i zi. Jem burg ti të shiva rëp, me mu më bësh emër ti, ta shiate zezën të shtëpia, ta shi në shtëpi mrend mezi dhe 40 ditë marë, të shifsha rëp. Los Bijos, të shi mamin e zez ty, të ullë zarat, ose Black Jack të kap një lek. Te arena, se te plaza s'mlejnë me hy. Tjera pronari plazës. E mik trunin e njerë dhe ta tregoj unë pastaj. Se më keni ardhë aty ju bodyguarda të më gjujt, mikën menja një herë ku ju kujtoj. Ta dini që shmene, budallenj. Kanë rraftë e plaza, nuk ka pidh motra me më rrafë mu. I shoku jote më ka thënë, leje këne ane e falem ke kërku dhe falje. Unë ta shi fisin e zi pjell. Ty edhe shumë pjell motrave, kush të gju gifte ty e kush të përkra ty i shifsha gratë gjithëve. Tjetë kush doj, dhe tjetë edhe në njoni me bole, ja shifsha grum pjell. As ma kari hiq. A kupton? Edhe po tjetë në një me bole që të mëro ty, thuj të shifsha grun mu në pjell, edhe atit. A kupton? As ma kari hiq kush është. Të do më haj karin, se s'ka që më bë. Minimumi do më haj kokën e karit. Se s'më kap dot. Radhë parë, se ruhem edhe pa pas probleme, jo më të kem probleme që mani karin. Ju qifsha rëp në pjell. Ta shi atë xaben e zez. Rëp qimi zi muti, tu bo si gangster ti. Kur dal nga burgi do fal më kozak, unë ta shi motrën të kam shku të shtëpia. Mos ta nxjerr videon prap. Tu qajt mami jot, ajo byll zeza. E, kashalla rava rava çava çuni, të qifsha rëp ty dhe çunit. Kashalla rava çuni, ta shi motrën ty çunit. E u shi rëp si fis, pidh rëpsha. Ma kari mu kashalla varava xhava dava bava muhabeti, ju qiva rëp në pidh, motrë qira. Ta shi motrën ty dhe kush të mëro ty, ja shifsha grun dhe atit. Ta shi motrën ty dhe ati që të mëro ty, qifsha grun në pidh. O motrë qim. O, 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 bythëzi pidhërëpsh, me mu do merresh ti, unë ta qi fisin në gojë. Ta qi, ça të kesh burra në fis, ju qifsha gratë gjithëve. A kene një në fis me sedër, ju qifsha gratë, thuj. Rëpqimi zi. Ta qi motrën, unë s'kam ngacmu njëherë me të qa, po unë ta qi gjithë fisin. Ça të kesh në fis, burra ju qifsha kalamajt në gojë të gjithëve, t'ju djegi pak. Se me i shajt nga gruja pa le s'ju djeg, ju qifsha fmit në gojë, besoj se ju djeg. Pak. Ju qifsha ça të keni në shpi mren, rëpqimi zi. Motrë qi muti. Mu më shati, më thënë do kap kozak. Unë ta qi motrën ty dhe fisit ta, ti kam shku mami ta të shpia. Qate mami jo, ti rëpqime. Ta qi mami unë, gabet pidh rëpsh. Ta qi atë fisin pidh. A kene gangster në fis? Thuj të qifsha gocën pidh. Qin ke mo gangsterin në fis, thuj ta qifsha gocën. Besoj se s'kena ça me të thënë mo, tani, me thënë qifsha gocën në pjellë varikarin mo. Ta qi gocën mo gangsterit fisit tat, ja qi gocën në pjellë. E s'ma kari fare, thujt niset për në ljes, nesër t'ja qi rëp. Motër qim, të kam shkruar te shtëpia, ta kam kap mamin. Qate mami jo ci rëp qime, ta kam nxjerr dhe story, qifsha rëp. Motër qim. Se kam shok edhe dore zez, kam shok dhe gabel. Shkam shumë shok gabel, po ti nuk je gabel, ti je rëpqim gabel. Se unë kam shok gabel që haj buk, po ti je pidh motrë, ti s'je gabel, se gabelat janë njerëz të mirë, po ti je rëpqim. Ti s'je gabel, ti je arab, qifsha arab në pidh, ty dhe gjithë arabëve. Motër qimi zi, ta qi fisin në pidh, do vike ti, s'ja fal kozakut, u qifsha gabele në pidh, y se të qiva rëp. Ti s'ma fal mund të qifsha, qin kem fis, Më gangster se ti je më rëpqimi i fisit. Po kë ke më të fortin fis ja qifsha gocën në pjell. Po s'pati goc grun e motrën ça të ket. Rëpqim. Ju qifsha fisin në pjell, më të fortit fisit tat, ja qifsha gocën në pjell. Kari, ta qi motrën unë, ta bëj atë më karderin e fisit në gjunjë ta ul. Të qifsha motrën në gojë. Të kam shkruar te shtëpia, po s'mund të nxjerr video me më fut në burg ju, o rëpqima. Qate mami jot si pidh rrofshe. Qate, e, na shalla marava qamare. Por qifsha rë pusho. Na shalla marava qamare. Ta qifsha motrën. Thuj pra çunit tat rëpqimi 3 orë. Qifsha rëp në pjell. Na shalla marava qamare. Qifsha rëp na shallavës, xhavës dhe pjellit motrës. Qa jeni ju? Shajti Greca, po nuk, nuk shamu Greca, o bish. Grecën e kena shok, nuk, nuk, nuk ekziston me më shamu Greca. E rëp nuk e besoj kur, edhe me e patu më shajt prapë se besoj. S'ka shans me më shamu Greca, o bish. Grecën e kam shok. O Franco, ta qi fisin pidhëre, rëpqimi zi. O rëpqim i zi, që bo si gangster do famë, të qifsha motrën. Unë ta qi gjithë fisin ça të kesh në fis, më të fortin e fisit ja qi gocën në pidh. A more vesh? Shin ke atë musteqin, thuj ta qi gocën. Kari, i me musa ta qi motrën pidhën, rëpqim i zi të i, të qi me... Po hajde dili nga burgu të qifsha rëp dhe hajde në Shqipëri dhe edhe do më njofësh mu kush jam unë. Motër qi, mund të marrë në shpi, e ta qi motrën pidh. Tras vjen veti. Rëpqimi zi. Pidh rëpshi zi. Rrjerë urt qifsha familjen në gojë. Ça të kesh në fis, ta kapi fisi, kape s'ka rekordin. Ça të kesh në fis, më të fortin e fisit, ja qifsha gocën në pidh. Më të fortit fisit tat. Rëpqim. Edhe të vit ma i karin mu. Pjetë rrepsh. Unë s'të kam shanë e s'kam përmen. Më ke kërku falje, të kam fal. Më ke thënë falje, vllai, kënja ne të kam sha. Okej, të kam lanë. Po jo me mboti mu, du të kap kozaku, o të qifsha rracën e zezë. Qa të kesh në rracë, ja u qifsha gratë gjithve rracës tate. Me çuna xhaje, me çuna daje, me pidhin e motrës të atyne. Ju qifsha rëp gjithve, re. Pidhropsha, ngjoni apo nuk ngjoni, ju qifsha gratë. A ngjoni apo nuk jeni në gjumë, ju qifsha motrat. Ngjoni që ju shifsha gratë gjithëve. Ha? Apo nuk ngjoni varikarin. Pidha motre, kari. Ku qi unë për njëri herë? Unë jam psikopat. Unë jam me të meta mendore, kari. Nuk ma kari hiç kush je. Aq dhe unë, katër Jägermeister. Nuk kam një shpenzim të madh me pi të fuqi. I fus katër Jägermeister, ju qirët në pjell. Më s'ma kari hiç kush je. A, del pija nesër, penohem, s'ka vlerë. Ja u qi fisin për momentin. Plaza. Te plaza asi gjë s'më kanë ba, s'më ka rraf kërkush, se pasha kokën e djalit kret kam pas me i vra. Kërkush s'më ka rraf te plaza. Veç më kanë nxjerr jashtë. Ka ardhi bodyguard e kam shajt, më ka gjujt me kokë, edhe shkaq. Shkaq. Më ka gjujt me kokë, më ka dhënë pse më ke shë, e më shajti. Më gabi kokën e i pukjani, rë. Më gjeshtë, Rëp më doli pija, si që isha super spat në madhër, u kthjellova. I shajta, edhe unë aty rëp i kam shajt në sy dhe unë. Po nuk kam gjë me ata të plazës. Tjere pronari plazës, më vdek Denaro, s'më keni bë kur gjë se më vdek çuni, më vdek ta i djali rëp të motra shpëtoje, sa do lek të kesh, s'ma kari hiç. Po, e kam lanë këtë muhabet. Sepse kam qenë unë fajtor, se kam bë si kardera të tu pi mall, e tu bë gjëna qështu e varikarin. Me edhe i kam ranë qef një, po me më rraf mu për, kush është, më vdek çuni, nuk e di kush është pronari plazës, po të qef kush doj. Me më rraf mu, më vdek Denaro, ta ngrej plazën në ajër. Ta plasi plazën, erë. Thuj më pronarit, çojeni live-in pronarit. Po s'kam gjë me pronarin. Më kanë rraf që aty mrend te plaza, më kanë rraf se e kam harë, më kanë harë bytha e më kanë rraf. Po nënë e motrën vdek çuni, më rëp shpije, tjere pronari plazës. Më keni rraf, më kanë rraf bodyguardet e tuj, sepse e kam bo vetëm, më kanë rraf. Që më kanë rraf, më kanë fut herë me kokë varikarin qështu. Po me më rraf, më vdek çuni, ty t'kisha ardhë kokë në kokë, më vdek ta e motër. Po, më keni rraf qështu varikarin, sepse e bëna vetën, fillova të bësi harë, më gjujtët, që që rëp më pi dhe lash këtë muhabet, po më rraf kush mu, më vdek djali nuk ekziston, nuk të fali, më vdek motra, jo pronari plazës qofsh, po pronari Bukalifës, nana e motra jam psikopat, jam njeri që pi tre viza madh më del në ëndër, tre viza më del vetëm tjerë, askush tjetër. Po s'kam gjë me plazën, shumë mirë ma kam bë që më kanë rraf. Hallall. Më kanë rraf se e kam bë vetën, jam tregu rrotkari, tu bë si horr. Pjer kola dy tu sharë. Kush kari një mund? Më kanë rraf, ju lumt kari, po me më rëp shtëpi, me më rraf mu kush kot, më kanë rraf. Më kanë gjujt një me kokë, është vetëm një me kokë më gjujtën. Më vdek çuni vetëm një me kokë. Ding. U kthjellova direkt, isha super spat. Por e kam pa që më ka gjujt me kokë, thash, shh. Erdhën trut në ven, vllai, më rëp shpi, ishi vetëm i shifsha, asha ka me u bë, edhe bën, asha kisha me bë. Po kështu që i kam lanë këtë muhabet, po ata të plazës, tjere, pronari plazës, e kam lanë këtë muhabet, jo për frikë se më vdek motra, për frikë s'ma kari, isha s'kush jas, sha ke bë, sa leke, kari s'ma, Po, e kam lënë se jam fajtor, se më vdek motra s'më vret dot, se më vra mu, e këtë përjeqem në kokë, as me lek s'më vret dot, se jam kar, edhe me më vra s'më rrot kari hiq, kam dy çuna, do bëj dhe një tre, s'ma kari hiq, as sa lek ke, as e qashtu, më keni rraf, ju lumt kari, se e bëna vetëm, më zutë në kazino, s'më rrifshe dot në rrugë, po mos më detyro, Ti them atyne gangsterrave të Shqipërisë me të kërku një lek, po, më lë rehat. Më vdek çuni, ti them aty të më gangsterrave të Shqipërisë, i them qështu qështu, më vdek motra, gjop, gjop. Ja, baj, kanë se s'pjunojnë. E more vesh, më kanë gjujt, më kanë bo, po, kari se më ha. A kuptoj se kari nuk ma, se jam gango. Më vdek motra jam gangor, jo gango me llafe, më vdek ta e motra jam gango, me rëp shpije. Nuk ma kari hiq, kari nuk ma. Kari nuk ma ada, nuk e di sa gango jam, jam xheloz për veten, dhe si ka mundësi jam kaq gango, i shifsha motrën pjedh. Si ka mundësi me qenë kaq i frikshëm, dhe. Jam psikopat, më dhe, ju të njerëz psikopat, s'ma kari. Më marrë me mbrarë, më shumë me mbrarë. Kush me mbrarë? Po jo se s'kam qenë me këtë. O ti pronari i plazës, më ke dëmtu, po s'kam spiunu. Di shumë sekrete të plaza. Ke borxhe me la me mu, se kam lënë 500.000 euro në plaza. Mos tregoj gjëna që ndodh aty mren. Kështu që, urt, jo lehtë kesh, për të pafsh biliarda, rob kari s'na. Kam lënë, më keni gjujt aty mrena në kazino, s'kam bë zë, më kanë rraf mrena në kazino, s'kam bë zë, varikarin, kam thënë se isha fajtor, më rrafët mrena. Po jo, se më keni rraf edhe gjas me jam varikarin, se s'ma kari hiq. A kupto bë me e kapa të psikopati, marr kallashin dore, them hajde varikarin, se do humun, kari më pidh, ma kari mu. Po, kështu që, po e lejmë këtë muhabet, më keni gjujt mren të plaza, më keni gjujt me bodyguardës, me rob shpije, më gjujt në individ. Nuk është se më ka gjujt e bërë, vetëm një me kokë më gjujt ja jem. Tha mu pse më shan nga rob. Sa e pash, sa pjedh sa me jam rob, s'pat në mall dhe isha pjedh në. E thash, jo, s'të kam shatë. Është më gapi kokën, ma drejtoj kokën pjedhi sa mos. Ishte i bodyguardi pukjan 2 metra, prej puke. Ma kapi kokën, ma futi. E, me kokë, me rëshë, mu mballë. Shia, motrën. Shia, motrën. Mu, rëp mu kthellu i është gjështu, vetëm ku kam pa 30 veta si për kokës, thash, pa masakrojnë, pa më rrafin, i thash, o, qa ka ndodhë? Qa pi thomë, qa ka ndodhë? Më shpëtoj vetëm një qeros, kush është një menaxher aty te plaza, një qeros, më vdekt familja, po s'ti fala 2000 euro, o qeros i plazës, o qeros i plazës që ke dalë të mrojti mu, një menaxhere, një qerose, o qerosi im ti, hajde të punë. Ata pull tullën, ule tullën. Më rëp shpije, më ka shpëtu vetëm një qeros. Nënë e motër, qaj qerosi më ka shpëtu, nuk e harroj, sa do isha tap në madhe, maj me në qerosin. E qerosi, dhe mos e prekni, qaj qerosi me rëp, mos e prekni qerosi, qerosi ishte kardar djalë. Qerosi më shpëtoj, me rëp shpije. O qeroso, te plaza, është një qeros menaxher, qaj, vetëm ai i tha mos i gjuni. Edhe unë ika një 10 metra sa dola jashtë i shava. Dhe i shava se tani, çka kisha me bë. Si e ka emrin ai? Tani e ka emrin. Pash kish lashit e ka emrin Tani. Është një menaxher te plaza. Ai më ka shpëtuar rëp te motra më vdek djali çatit ja kam borxh jetën dhe. E ka Tani emrin. Më ka shpëtu ai menaxheri, më vdekshin, pisa shumë sa bateri. Më ka shpëtu ai edhe, ai menaxheri është tregu burr. Më vdek motra ai më ka shpëtu. Dhe më kishin rraf. Ju ere. Ju ere bodyguarda që do më rrifshit mu. E dini që do të t'ju shaja gjithë jetën apo nuk e dinit? E dinit? Do t'ju shaja me gra, me fëmijë, me çfarë të keni? E dini apo jo? Hë? Mu me më rraf i qifsha rëp, njeri i urt, njeri i mirë, me më rraf mu. Ja qifsha rëp, ta rrife mun. A rrife mun me më rraf mu, ja qifsha rëp më pjell. Është si me vra shejtanin në dok. A rrife mun i qifsha rëp me më rraf mu ju. Ju me më rraf mu. Ju më.